Gjykata e krimeve të rënda ka nxjerrë nga burgu Leonika njeriu që vrau me armë zjarri dy prindrit e tij në Durrës. Mbas vendimit, ai do dërgohet në spitalin psikiatrik, pasi më herët edhe ekspertët kishin deklaruar se krimi makabër ishte kryer në kushte të rënduara psikologjike. Gjykata u shpreh se njeriu ka qenë i papërgjeshëm në momentin e vrasjes së prindërve. Pas ngjarjes, ai tha policisë se nuk mbante mend asgjë nga ajo që kishte ndodhur, ndërsa motivi i krimit ishte se prindrit nuk i kishin dhënë para për një udhëtim në Itali.